Në Pogradec tashmë është bërë traditë mbërritja e makinës lëvizje të mamografisë, ku të gjitha femrat që kanë probleme me kancerin e qirit apo duan të bëjnë një kontroll rutinë mund të vinë pranë kësaj njësie vendore të kujdesit shëndetësor për të kryer ekzaminimin. Gjatë ditës së mërkurë, kamera televizionit Sot 7 ka qenë pranë kësaj njësie për të parë nga afër funksionin e kësaj makinerie, ku vetëm ditën e sotme janë kryer 13 vizita. 35 vjeç e lartë është mosha për ato gratë të cilat kanë një histori familjare me kancerin e gjerit dhe për të gjitha ato gratë të cilat nuk kanë një histori familjare duhet të jenë 40 vjeç e lartë. Imazheristi Alvis Imshtari është ai i cili do të qëndrojë deri në datën 7 gusht për të kryer ekzaminime për të gjitha ato femra të cilat do të vinë dhe do të bëjnë kontrollin e tyre. Imazherim maksimumi në ditë mund të kryen 13 deri në 15, ku gjithçka funksionon pas një lloj kosto. Çdo femër mbi moshën 40 vjeç mund të vijë edhe të bëjë një ekzaminim për të parë gjendje shëndetësore. Të gjitha këto gra që parashiten pranë kësaj njësie konkretisht tek makina lëvizje e mamografisë duhet të kenë parasysh marrjen e masave të COVID-19, ku të jenë të pajisura me maska, doriza apo edhe mbajtjen e distancës, pasi brenda në këtë makineri nuk mund të ketë më shumë se një person.